Këto janë pamjet kaotike që ofron aeroporti Ataturk në Stamboll, i cili është goditur në mbrëmje nga dy shpërthime të fuqishme që dyshohet se kanë ndodhur nga eksponent terrorist. Mediat në Turqi raportojnë për 10 viktima dhe 20 të plagosur, por ende nuk ka një konfirmim të numrit të tyre. Të plagosurit nga shpërtimet në aeroport janë dërguar fillimisht me taksi në spitale, deri në mbërritje në autoambulancave dhe policisë. Sipas raportimeve paraprake, shpërtimet kanë ndodhur nga dy kamikaz pranë pikës së hyrjes në aeroport. Më pas janë dëgjuar edhe të shtërna, si dhe shkëmbim zjarri. Kryeministri turk Yıldırım mbrodhi ministrin e Brendshëm dhe atë të Shëndetësisë, duke udhëzuar këta të fundit të zbatojnë planin emergjent të masave në rast të sulmeve të tilla. Sulme terroriste kanë qenë të shpeshta muajt e fundit në Turqi, e madje edhe në Stamboll. Ata janë kryer nga militantët kurdë.